Pak metra më larg që në orën 9:30 nisën protestën ish luftëtarët e brigadës 121 Kumanova, të cilët kërkonin lirimin e deputetit të PDK-s Fatmir Limaj. Pak qaste para se të niste ceremonia, protestuesit u morën vesh me policinë që ata të dalin në fund të kordonit, ku ishin në ulur të ftuarit, mirë po gjithçka ndryshoi në momentin, kur protestuesit ju afruan skenës e ceremonisë. Me prohoritma kundër arrestimit të Limajt nga Euleksi, ata demoluan pjesë të ndryshme të skenës. Për shkak të mos koordinimit, janë rrezikuar edhe personalitetet të ftuara në këtë manifestim. Madje ngjarja ka ndodhur në sy të zyrtarëve vendorë dhe ndërkombëtar, përfshirë edhe ambasadorën amerikane në Prishtinë. Ata që është dashur të ishin në këtë organizim, dy kryeministrat, Hashim Thaçi dhe Sali Berisha, nuk janë parë fare në vendin.